Unë do të informoj ju sa vion. Gjatë zgjedhjeve, dy persona të afërt me të gjitha partë më kanë ardhur në zyrë dhe më kanë pyetur çfarë mendon për një koalicion PD-PSPD. I kam thënë që jam absolutisht kundër dhe kjo nuk mund të pranohet. Kjo ka qenë dhe ju garantoj që të dy ata nuk erdhen rastësisht në zyrën time. Por ata ishin të dy të huaj, të themi atë që është. Ata ishin me një mision që erdhën tek unë, me një për të marrë për të pasur cili është mendimi im. Mendimi im ishte i prerë kundër një koalicioni të tillë. A përjashtohet, ndaj dhe unë u bëj thirrje deputetëve të Partisë Demokratike dhe antarëve të Këshillit Kombëtar të jenë shumë të vëmendshëm, sepse ai i cili nuk merr dot pushtet me zgjedhje, ai është i aftë ta marrë në çdo formë që t'ia japin. Prandaj ne qëndrojmë qëllimi ynë të ngremi fuqishëm si opozite pavarur sovrane dhe të ecim drejt pushtetit siç e meritojmë. Po. Pa tjetër. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje zoti Berisha. Urdhroni. Un jam Elvis Deda, kryetari i grupimit rinor universitar demokratën Shkodër.